në njësin vendore të shëndetit publik të qytetit të Beratit vijon vaksinimi kundër human papilloma virus i cili shkakton kancer në qafën e mitrës. Ky proces kalon nëpërmjet një organizimi që kryejnë institucionet përkatëse në bashkëpunim me qendrat shëndetësore dhe institucionin arsimor. Tek prindrit ka një interesim mjaft të madh për të vaksinuar vajzat e tyre. Vajzat nga mosha 9 deri 14 vjeç duhet të bëjnë një ose dy doza, po kaq edhe vajzat 15 deri në 20 vjeç, ndërsa mbi 21 vjeç duhet të bëjnë dy doza me një interval prej 6 muajsh. Në qytetin tonë janë kryer rreth 400 vaksinime. Shifër kjo ku e rendit Beratin vendin e dytë me numrin më të lartë të vaksinimeve. Krye vaksinatori Çlirin Berzeshta në një intervistë të dhënë për televizionin Berati shprehet mjaft optimist për ecurinë e këtij procesi, si dhe i bën apel prindërve që të ndërgjegjësohen duke kryer të gjitha etapat në procesin e vaksinimit, të mos neglizhojnë vaksinën e cila është mjaft e rëndësishme për shëndetin e kësaj kategorie përfituese. Kjo vaksin faktikisht është futur për herë të parë në nëntor të vitit 2022 dhe ne si një VKSH, të gjithë punonjësit në bashkëpunim me qendrat shëndetësore kemi filluar një punë intensive për të bërë një jo vetëm për të filluar vaksinim, por të bërë dhe një rritje të ndërgjegjësimit të gjithë jo vetëm të gocave që do vaksinohen, por edhe të familjarëve që të kishim një bashkëpunim dhe një sukses shumë të mirë të aplikimit të vaksinës. Vaksinimi i kancerit të mitrës në botë ka shumë vite që është dhe ka një sukses të jashtëzakonshëm në parandalimin e kancerit të qafës së mitrës. Ka efekt parandalues. Mund të themi që kjo vaksin do vazhdoj me shumë sukses, pavarësisht fillimit që është disi skeptik, por vaksinimi do vazhdoj me shumë sukses e shikojmë që edhe një pjesë që ishte skeptike që do edhe e refuzonte, e gjithë kjo pjesë është kthyer dhe është vaksinuar. Ne konkretisht kemi arritur deri tani rreth 400 goca të vaksinuara. Do thotë që këto goca janë paradaluara nga kjo smundje. Duhet i kujtoj këtyre gocave që kjo vaksin, në qoftë bëhet, sidomos në qoftë bëhet në kohë 13 vjeç, po thuajse është mbrojtur. Kjo gocë është mbrojtur gjatë gjithë jetës. Në të gjitha studimet që janë bërë, një dozë e kësaj vaksine është pothuajse mbrojtje për gjithë jetën për këtë kontingjent.